Policia e Vlorës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur në maj të këtij viti që tronditi qytetin Bregdet e Arku ju bë atentat shtetasit Inez Hajrulla, djali i një biznesmeni në këtë qytet. Policia ka arrestuar 4 persona si autor të dyshuar, Albano Goxha 24 vjeç, Devision Seriani 28 vjeç, Ardian Ahmeti 26 vjeç, si dhe Daut Elmazi 25 vjeç. Policia e Vlorës ka arrestuar 4 persona si të dyshuar për atentatin me armë zjarri të ndodhur në 10 maj të këtij viti, ku i plagosur gabimisht mbeti kalimtari Dajko Canodema, ndërsa shënjestra ishte Inis Hajrulla. Në kuadër të operacionit të goduar gjurmimi u arrestua shtetasit Daut Elmazi, Albano Goçaj, Davison Seriani dhe Ardian Ahmeti. Në vijim të ngjarjes së ndodhur me datë 10/5/2019 në lagjin Uji i Ftohtë, ku persona të paidentifikuar qelluan me armë zjarri në drejtim të një lokali dhe si pasojë mbeti i plagosur 63 vjeçari. Dajko Canodemaj, ju informojmë se policia e Vlorës, si rezultati punës intensive hetimore prej 6 muajsh në drejtimin e prokurisë së rrethit Vlorë, ka bërë zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve, thuhet në njoftimin e policisë. Ines Hajrulla u sulmua në zonën e Lungomares pra një kompleksi që njihet në pronësi të Edison Harizajt, e ashtu quajturi Kumbari ose Faqe Djeguri, i vrarë në Durrës. Burimet thanë se ai u vënë në qendër të një sulmi të koordinuar nga dy grupe personash që udhtonin me makinë të ndara para lokalit në zemër të Vlorës. Ata shkrepën mbreshëri Kalashnikovi, por objektivi ka arritur të shpëtojë. Në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë, ndërkohë vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje, ndërkohë materialet ju referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.